Mbi 70% e qytetarëve ankohen se shpenzimet e proceseve gjyqësore janë te për të larta dhe të papranueshme, ndërsa përshkak të dushimeve për korupcion, ndikim politik edhe prolongim të proceseve gjyqësore, rrëth 54% e qytetarëve nuk besoj në gjyqësor, kurse 51% nuk kanë besim në prokurori. Këto janë rezultatet e projekti drejtsia e partneritetit këthimi besimit të qytetarëve, të realizuar nga Asociacioni Zenit dhe Asociacioni për Politike Europiane EPI. Rëthën uh, uh, 29%, 29 e qytetarëve kanë deklaruar se shpenzimet e proceseve gjytsore u kanë kushtuar dheni në 500 euro ndërsa rreth 27% kanë deklaruar se shpenzimet u kanë kushtuar mese 500 dhe re 1.000 euro. Kur i pyetëm se cilët janë shkacet kryesore për atët që nuk kanë besim në gjytsor, arsyeja kryesore rreth 21% kanë theksuar se janë dyshimet për korupcion në gjytsor, arsyeja e dytë është dyshimi për ndikimin e politikës dhe arsyeja e tretë është zgjatja e procedurave gjytsore. Me gjitha të, kryetari i këshilit gjytsor Kiro Zdravev është i knaqur me këtë përqindje, pasi si pas ti beso e shmëria e qytetarëve në gjytsor, për rreth 20% është rritur në krehasim me dy vitet e kaluara. Nëse e kemi se dy vite më herët anketat kanë treguar se 75% nga anketuesit nuk kanë besim të gjytsori, dërsa vetëm 25% e anketuesve kanë besim në gjytsorë. Këto rezultate në një farë mënyre në inkurajojnë që edhe mëtej të vazhdoj me punën tonë në lidhje me përmirësimin e cilsis, transparencës, efikasitetit, logarithënjës dhe përgjëtsis dhe kuptohet autonomin dhe pavarsin e gjytsorit. Arsujet e beso e shmëri së qytetarëve kryetari i këshillit të prokurorëve Aso Kolevski indanë objektive dhe subjektive. Si objektive a i përmend politizimin e shoqëriz dhe si subjektive efikasitetin e prokurorëve. A i në këtë pjesë përmend mungesën e kuadrit të nevojshëm në prokurori. I pyetur sa kanë prokurorët ndikim nga politika, Kolevski deklaroj se ndikimi politik të kato bëhet përmes mekanizmave juridike, mirë po shtypjet e drejt për drejta nga politika fose nuk ju ka rastitësur të kenë. Shtypje të drejt për drejt nuk kemi, me gjitha të ka mekanizma juridike për mes të cileve politika mund të ndikoj. Ja për shembul, këshili përbëhet prej një mbëdhjet antarave, nga në ku vendit zgjidhen 4 antarë. Faktikisht antarë të jashtëm, që i propozojnë dhe i zgjidhen deputetet dhe këtu mund të ketë ndikim të caktuar. Ndërka tërka që Lazar Nanev nga shoqata e gjukatësve mëndon se perceptimi negativ për besimin në sistemin gjysor kryohet nga pala e pak nachur në procesin gjysor. Ka percepcion të tilë për besim para se gjithash nga kualiteti për mes të cilën i marim vendimet sepse vendimi gjysor është produkt që prodhojt si pas qytetareve dhe duhet të keni parasysh se në procesin gjytsor kemi dy palë, Pjesën më të madhe, pala e pakënaqur kryon percepcione negative sa i përket besimit në sistemin gjyqësor. Të anketuar në këtë projekt kanë qenë qytetarë që kanë pasur përvoja me raste dhe gjyqësore, si dhe 21 gjykatës, 100 avokat, 74 përfajcues nga administrata gjyqësore. Projekti është financuar nga Bashkimi Europian.